Zyrtarët në qytetin e Nju Jorkut dhe bashkinë periferike të Westchesterit thanë se 16 persona vdishën nga përmbytjet pasi u bllokuan në bodrumet e apartamenteve ose tek makinat e tyre. Të paktën 23 persona vdishën në Nju Xhersi, tha guvernatori Phil Murphy. The majority of these deaths. Shumica e të vdekurve janë persona që ngecën në automjetet e tyre pas përmbytjeve. Mendjet dhe lutjet tona janë me anëtarët e familjeve të tyre. Udhëtimi në këto kushte është jashtëzakonisht i rrezikshëm dhe mund të jetë vdekjeprurës. Prandaj do t'u thosha të gjithëve, ju lutem, qëndroni larg rrugëve, tha ai. Shefi i policisë në qytetin e New Yorkut, Rodney Harrison, u bëri thirrje qytetarëve të jenë të kujdesshëm për veten dhe të tjerët rreth tyre. Do të kërkoja të gjithëve që të sigurohen se fshinjet, familjarët dhe miqtua janë mirë. Ne po vazhdojmë angazhimin për sigurimin e mirëqenjes në zonat që u preken nga stuhia, tha ai. Zyrtarët thanë se të paktën 5 persona humbën jetën në Pensilvani dhe 2 të tjerë në Connecticut dhe Maryland. Stuhia goditi brigjet e Luizianës të dielën si uragani shkallës së 4-të. Uragani i dobësuar në stuhi tropikale pas kontaktit me tokën, gjatë lëvizjes drejt verilindjes, u kombinua me një stuhi tjetër, duke sjell reshje të mëdha të mërkurë në qytetin e New Yorkut dhe qytetin fqinj Newark të New Jersey. Shumë rrugë ngjanin me lumenj duke gëlltitur makina dhe madje edhe autobus. Shumica e sistemit të metrosë në New Yorkut u mbyll pas përmbytjeve.